kemi komunikuar çdo ditë dhe prap do komunikojmë. Do komunikojmë pasi epidemia është shkaktuar nga koronavirusi, po prek thjesht gjithë botën, na preku dhe ne. Kemi komunikuar dhe nënvizuar disa herë se këtë epidemi dhe sëmundjen e shkaktuar nga koronavirusi e kemi më lehtë ta parandalojmë se sa ta mjekojmë. Dhe për ta parandaluar duhet domos mirëkuptimi juaj, duhet mbështetja juaj. Mbroni veten, duke mbrojtur veten mbroni të tjerët. Na mbroni dhe ne. Madje na ndihmoni t'ju japim më shumë ndihmë atyre që sot më shumë se kur kanë nevojë për ne. Jo frikë, jo panik. Paniku është aleati më i mirë i virusit. Kujdesi është aleati ynë. Mjafton të kufizoni lëvizjet dhe virusi rri larg. Mjafton të kufizoni kontaktet dhe virusin e mbani larg. Dhe mos harroni të lani duart sa më shpesh me ujë dhe sapun. Së bashku ja dalim. Së bashku ne e mundim këtë epidemi.